Përshëndetje miq, mirë se erdhët në meditimin e kësaj dite. Sot do flas për shpatën dhe drurin e vërtet të jetës. Tek Zanafilla 3. Zoti e ndalon njeriu që të shkojë për të ngrënë nga pema e jetës dhe të jetojë për gjithnjë. Në sipërfaqe dëbimi nga Edeni duket si humbje, por në thelb ishte një akt i thellë i mëshirës së Zotit. Zoti ndaloi njeriu të ishte i përjetshëm në gjendjen e tij të korruptuar morale. Zoti mbylli një pemë për të hapur një tjetër. Tregohet historia e John Newtonit, i cili ishte tregtar skleverësh. Kishte jetuar në errësirë morale duke përfituar nga skllavëria njerëzore. Mirëpo një stuhi në det e tronditi ndërgjegjen e tij. Ai u kthye tek Zoti dhe u pendua me shpirt dhe më vonë u bë predikuesi dhe autori i himnit të famshëm Amazing Grace, siç njihet në shqip, çhir madhështor. Po sikur ai të kishte jetuar për jetë në gjendjen e tij të pandryshuar dhe të korruptuar morale. Po sikur historia e tij ishte ngrirë në errësirë, Zoti nuk e lejoi. Ashtu si në Eden, Zoti vendosi kufi, jo për të dënuar përfundimisht njeriu, por për të hapur mundësinë e shpengimit. Ja disa të vërteta që dua të mbesin sot tek ju. Mbyllja e portave të Edenit për Adamin dhe Evën ishte për të parandaluar përjetësinë e mëkatit. Pra Zoti nuk donte që mëkati të përjetësohej në jetën e njeriu. Njeriu do të hante nga pema e jetës në gjendjen e rënë, nëse kjo do të ndodhte, ai do të jetonte përjetësisht i ndarë nga Zoti. Përjetësia pa pajtim me Zotin do të ishte një ankth i pafund. Së dyti, shpata flakëruese ruante rrugën, jo për ta zhdukur një herë për gjithmonë, por për ta shtyrë. Kerubinët nuk ishin vetëm roje ndëshkimi, ata ruanin kohën e Zotit. Thoma Akuini shkruante se drejtësia dhe mëshira takohen në planin e shpëtimit, pikërisht tek personi i Jezu Krishtit. Dhe nuk thot Gjoni te kapitulli i parë i Ungjillit të Gjonit, Jezusi ishte i vetëm lindur i biri i Atit, plot hir dhe të vërtet. Pra drejtësia dhe mëshira takohen në planin e shpëtimit. Shpata ishte drejtësi, premtimi i ardhshëm ishte mëshirë, falje. Edeni u mbyll, por shekuj më vonë një tjetër dru u ngrit mbi tokë, kryqi. Ajo që u ndalua tek Zanafilla u hap në Golgota. Në vend që njeriu të zgjaste dorën drejt pemës së jetës në Eden, Krishti zgjati duart e tij mbi drurin e kryqit. Krishti mori shpatën e drejtësisë dhe nuk e drejtoi njerëzve, por vetes së tij. Martin Luteri e quante kryqin pema e re e jetës. Në Krishtin përjetësia nuk është një mallkim i ngrirë, por jetë e transformuar. Ndaj, shpesh ne përjetojmë parajsa të mbyllura, mbase një mundësi që humbet, një plan që dështon, një derë që mbyllet, por ndoshta Zoti po na ruan nga përjetësimi i diçkaje që do të na shkatronte përfundimisht. Në Krishtin ne nuk kërkojmë një kopësht të humbur, por e marrim një jetë e re. Druri i kryqit bëhet ura drejt pemës së jetës, kufiri i Edenit na çon drejt hirit të Golgotës. Zoti mbylli një derë, mbylli një pemë për të hapur një derë të re. Jezusi tha, unë jam dera, unë jam druri i jetës. Ai ndaloi përjetësimin e mëkatit për të ofruar përjetësinë e hirit. Në Krishtin rruga drejt jetës është hapur sërish. Ndaj miq, le të lutemi së bashku. Ati dashur, faleminderit që kufit e tu janë mëshirë. Faleminderit që nuk na lë të mbetemi përgjithmonë në gjendjen tonë të korruptuar në mëkat. Faleminderit për drurin e kryqit, pemën e re dhe të vërtet të jetës. Na jep besimin tek biri yt, besim që na shpëton. Bekoj burra dhe gratë që janë duke ndjekur tani, ata dhe fëmijët dhe familjet e tyre. Ruaj dhe mbroj dhe rrethoj me të mirat e tua. Dhe na jep zbulesën nëpërmjet këtij mesazhi të shkurtër të këtij mëngjesi, zbulesën e faljes, mëshirës, të vërtetës dhe hirit që ti ke vendosur tërësisht në personin e Jezu Krishtit që na shpëton. Në emrin e Jezusit. Amen. Miq të dashur, ky ishte meditimi i kësaj dite. Ja pse Zoti nuk e lejoi Adamin dhe Evën që të mund hanin nga pema e jetës në kopshtin e Edenit, por i pengoi ata, sepse nuk dëshironte të përjetësonte mëkatin në jetën e tyre. Por vetë Perëndia
do të ndërtonte një pemë të re në Golgot, do vendoste një kryq, ku ai do të ndëshkonte të keqen dhe mëkatin, dhe do t'u jepte përmes gjakut të birit të tij jetën e përjetshme të gjithë atyre të cilët do të besojnë në Jezu Krishtin. Çfarë mesazhi? Zoti ju bekoft sot, mezi pres ju takoj sërish në udhëtimin ton ditën e nesërme. Miru takofshim.